Ose jo çdo mashkull, jo çdo djalë mund shkojë në një konkurs edhe të konkurrojë për mister. Do t'i kesh ca karakteristika. E Nuk kuptoj, është çështja, nuk është, aha. mund të ka vajza të bukura sa të dush, të shëndetshme, të bukura, me gjoks të madh, të bardha, me vithe të mëdha, esmere, janë my, thonë hy. Femër e veçantë thonë po, po nuk ka fines. E veçantë. Nuk ka elegancë. E veçantë po. Nuk ka sharmin dhe i mu këto i mu, unë, a kupton, nuk e di a më kupton, më burnesha dhe si E kuptova, po e veçantë thonë komentet, e veçantë. Për shembull, shef dy meshkuj, njëri është i mushur në trup, tjetri është elegant. Më kupton? Tashti kur janë, kur je djalë i ri, kur je elegant, je më i bukur se sa një i shnosht. Po e vërtetë. Për shembull, një gjë më bë, kur je djalë i ri, je nën 30 vjeç. A je nën 30 vjeç? Po. Du, në qoftë se ti nuk je elegant, elegant, nuk s'ke, s'ke ça me qenë i bukur ti, ti je i shnetshëm. Pse je i shnetshëm, ti nuk je i bukur. E kuptova, e kuptova. Nuk është të thonë se vajza është e shnetshme, është e bukur, ose djali është i shnetshëm, është i bukur. Mund të jetë djali elegant, është i bukur, është tërheqës, është king, është simpatik, është hot. Ah, okay, okay. Mund të jetë vajza elegante, është e bukur. A e kupton më bob? Po pra, veçantë pra, thoshin në komente, veçantë. Po pra, po diko janë, ko, jo, është e rëndësishme, si ka gati. Pse që çdo kush mund shkojë të konkurrojë për Miss? Jo, e vërtet. Bile ti ke bë gabim se ke shku një moshë shumë të vogël. E di. Se sot ke fik, fiks, ke parametrat, ke paraqitjen, ke të gjitha fizionominë për të marrë pjesë në një konkurs bukurie. Sot kisha shku në fakt. Me përfaqësu Shqipërinë, po këtu i gjen i nxjerrin me mik mër bob, nuk i nxjerrin. Pyeta ChatGPT, ja çova për zotin. Çova foton teme, çova këtë foto që kam pasur për Miss, tha kjo me blu, tha bo, për mu. Po ke qenë e vogël. Tha ka tipare, edhe pse është e vogël, tha, është e vogël, tha yje, po ka tipare, tha. S'ma keni gju fjalën. Të buta dhe të ëmbla, tha bo. Nuk ma keni gju fjalën mu, nuk ma keni gju. E vetmja fjalë që më keni gju mu është se s'ke bën ndërhyrje. Po e që pra është, ku ka Misse sot, ha? Ashtu si kanë. S'ma keni gju fjalën ti. Ku janë Misset sot, hajt na e gjej. Ku ka sot, s'ka, a ka sot? Po shkojnë me hile mër bob, shkojnë me kështu, me qa, qa fut ka të. Ha? Po shkojnë me hile mër bob. A e ke shpinë në aku? Jo, në rregull. Tjetra 70 kg. Po. 3 muaj para Missit, pagun paret, bjen në pesh edhe shkon për Miss. Po çfarë Missi ti ti? Këtë silikon kishte shkuar pe, edhe ajo në Miss Universe atje. Kishte e Filipinës, diçka ishte, o, si ishte bo ajo, e pse ke po, kë vetlla këtu, vetlla këtu me i kishte shkuar asaj këtu. Kështu ishte. Po si Miss me dhom bame? Ku ka Miss me dhom bame herë? Me dhom dhom të bam, buzë të bame Miss. Ça Missi je ti? Ça Missi je ti? Ti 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 je kukull. Ja, si vërtet. Miss? E vërtet, fiks. Ja mirë po. Ai lloj si mi hek për shembull merri Mercedes C klas, edhe heki para kolpin Mercedesit C klasit, veni para kolpin e E klasit. Ose hiqja para kolpin e klasit, e veni atë C klasit. Po si tash, si bëhet ajo punë? Ço? Mirë ka, për zotë ke drejt. Jo se ti ke marrë vesh për herë. Po, kam marrë, kam... Din. Unë jam elektronik. Gjithmonë. Unë kam marrë të njëjtën shkollë si ka bërë Steve Jobs. Ja, e vërtet, mo, këto, mo, për të bo me krejt, ja, ja kishte bo Eduardi, ja, e niva unë bot, menaxherin e Missit. Ja kishte bo, s'ka lidhje gjithën të u bon sot, ja kishte bo, bo. Ç'do me thonë kjo gjithën të u bon sot? Jam elektroniksi, jam elek... pozicion të bukur. Jam elektronik, kam marrë Politeknikum. Ha? Kam marrë Politeknikum, jam elektroniksi më rebel që ka pas Shqipëria. Ja kishte bo gjithën të u bon sot. Ç'do me thonë ajo tash janë gjithën të u bon? Gjitha gjitha po. Elektroniksi më rebel që ka marrë S'janë, po. Ka marrë, kam marrë shkollën pa libra. E Jo, kam e, e kam marrë shkollën, e kam marrë shkollën të majt vetëm i fletore edhe stilolaps. Kam marrë shkollën elektronik 5 vite. Mirë, mirë thot, tamam, po. Për këtë, e, e, e prek ti, për shembull, as hajt, mund të kesh nevojë për dhomë, për shembull, si tha ti për dhomë? Jo. I thashë pse s'ja bë dhomë të verës Jo, Astritit. se më heqin notën. Edhe e bota si nuk shkoja bota me më hek dhomin mua atje thotë më le pa dhomë. Ça ça ilaçe ça bari. Si i thash Guqit me Xanax apo Astrit. Ore ça kishte dalë ai lajmi, ma kishte i lajm. Ça? Kishte dalë i lajm more, kishte dhonë dhondri. Dhondri kishte dhonë vjerrët e vjerrës i kishte dhonë Po, hil. Kështu more, ilaçe Xanaxa për mi vu në gjumë për mi Valium vjell. po baj, Xanax. Po, thash pritë zot mua ne po na jep Xanax po na e përzin me vjarr. Po na bjen ai dhondër, po na përzin Xanaxin me Viagra, ku shkojmë ne? I me që t'ja fusin këtyre dyve. I mund çoj te infermierja, unë e, unë s'pas infermier. Po të mbine infermiere e bukur, se me mra e keqa, po, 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 po. Po ve mi u fut Viagra, po me kështu, me Valium. Po, po, po. Po ku mi vlla si ti derën e dhomës gjumit tani? Tregoj fak, po kur ishte Arjoni këtu. Më të derën e dhomës gjumit Astrit. Ose kur ngatrrohem me verën unë, një të ngatrrohem me bëj debat me verën unë, unë unë krap, kam i çelës atje. Futem ke dhoma jeme edhe e mylli ka dalë kështu. A di se Vin, Po i qefi. vin këto e lujnë derën, na dera. A di se ke jeni vi ati a di si vdiq. Shiko U kë. shaj me larg qoftë të trof. Shpat kaso? Shpat Kosovë. Ua, e me se gjynaf. Rahmet Pasi. Rahmet Pasi shkreti. Rahmet Pasi Rahmet shkreti, po, ale me jam se gjynaf. kingut. U sha zoti më. Po, pa ta gatru për për shpatin Marionin, nuk pa ta mytër, A, thu pa ta po. lavdru shpatin nëse ditit fo, o si? E zot noj se, se ka fek, ka vdek i shkreti. Po, unë thash, ai po, mu më përshneti, e dim, thash, pa, Po, pse se përqafove? Po, po. Prit! Ti ishte lidhë shpati me ty, kishte kënë gjallë mërë bab. A thu? Po, për zotën. Më është mirë ko po. Po ta marrin shpirtin të lidhë shtrigash. Po, me shtëpi janë të këqija, me dakë edhe femrat. Vallajt mirë ke jasti trop. Me shtëpi ju janë të këqija, s'janë si unë, jam e dashur më. E ke pas apo unë më. Prit. E u gatrova unë bab gjithë rrugës Marionin për ta. Po shat më për zotën. Po e ka parë joni. Po, e ka po, E ka po, pas e është king, e ka po. pas është king ai. Po, ti më i më i bote mu gjithë rrugë, së ver, gjithë rrugë, së. Pa gjame se. Ej, fëtën për men Majkun e Se Nojzin, thuhet. thë e ke dhoma hotelit, e ka le Se muhabetin, thuhet, për të se është i shpati i pashëm, shkret, amerikan, e ka le muhabetin, si ka e ka le muhabetin, e, për zotën. Shqiptari shto janë. Xhelos ka kënë, thoshin komente, she? Ka kënë xhelos e baba e. Ai ka Xhelos. qenë, i mirë xhelos, por, ti viti i natë nuk përmend të kërken afër, bo, i viti i natë. Ka si ti ik për lesh, inshallah s'ka ikë dhe vera. Gjiloz që han Rëp ka nik të y. Gjiloz që han të kos. Vëllajt për zotën e y, rëp ti erdhi i natë ati me deko, boj, pa të ardhi natë. Se unë më bëni për shneti i shkreti, a kupto të dyve neve, kështu E me pas dorë. aman mësysh me ata sy të shkym. Po, në ky gjithë rrugës të hoteli, o zot, o zot, se thashun ai mirë shpati, a se shpati a kingi thashun. O baba, bo çka ka bërë. E hapi muhabetin, e çe muhabetin te Noizi, e te e te e Majku, e te Finemi, ka se çe muhabetin në fund. Ka nuk e çe muhabetin, o më borë. Shpati tash e ka pas e ka- tash e ka pas moshën me dashtë me bë jetë. Se si janë bërë shqiptarë. Sa vjeç ka kanë 40? 40 vjeç i ri më. I ri më është, e bo? Mo mashkulli 40 vjeç është i ri më, çaj do fol. E me se i ri ka kanë. 40 vjeç mashkulli është i ri më bab. Po po, i ri, o, i ri, ja ja, më është. i ri. Mashkullit si ikin de mashkullit nuk i ikin deri 60 vjeç. E ke vi hijen ti. Të më të me për mbrapa. Lak qoft, më qyq ja. Më më deka të të në kozaku, knaqet kozakori, rob. Vdek, vdek misari i atikën. Po një një Vdek misiri. një një muj më nej I ban. ka, misiri i Kozakut do Një vjen. muj merret me mua mëse ne. Misiri i Kozakut. E knaqet, a kush ai? A di si kishte thonë? Ka thonë, ej, mu do, do, më kishte thonë Kozaku, kur të vdes do më varrosim salari, se po të va- më varrosni këtu do vinë më... Misiri, thënë komentin, Ka thonë misiri. Kozaku, po të më varrosni këtu, ka thonë, vinë më dhjesin e më shurrin si për varrit. Ka thonë Po Kozaku. kujt po i shkon me? Valla, valla, Kozakun ja na nxjerrën pi burri. Ore, ej, ore, ej, me ardhe, ej, kur desun, me ardhe me më pa mu fotën, hajtë edhe mund vinë, da shohim se pasa kanë simpatik. Po kur shkon me e pa, me se simpatik s'është. Ai të lodhet sa të dojnë, ai lek ka më shumë se unë. Ku s'po them, nga lek ai. Po unë jam ma hot se ai. Për zotin i bukur mo. Nënë motër unë jam hot. Që i bërë astrit. O, mërë, mërë. Unë jam nip Shkodre, nuk kam O, shanse. po, ti ka po me misirin, o, po. Unë jam nip Shkodre, nuk kam shanse mos me kenë hot. E, ka po me misirin, o, po, ti, rob. Sa është misiri kërkon, duke sa. Kua, na tregoni atë misir, ma pa treguje Behia mo dhe ku shkova. Behia lavdro astritin, rob. Po? Po, pa shë zotën, rob. Behia- Ma pa të pati së fotën? Jo, thaj pasën gjo bab, s'kret, Behi, tha. behi është grua e mirë. Behi e bët për zotin e grua e mirë sak. A grua sak grua e mirë. Sak grua e Ja, mirë. se s'e ka shakur. Për zotin e sak a grua e mirë. A ka zagoj poshtë. Po behi aty a majt ty arru ty arrit fëmijët më. O, marum, rob. Na shkrit. Na shkrit për zotën e një. Na është pa lavdruar se dhe shefra. Jo ma grua e mirë për E me. ka brava. Jo ma gjithë grua e mirë sak sinqerisht është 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 grua e Kam mirë. vesh bokse, se tash më bllokohet live, imagjino, kam shkuar. La më bllokohet live ku bëj twerk. Thash unë, i thash Vesh unë. bokse më të mu, se do të bllokohet live. Po da bëkot se jemi në atë tru. A, sa me Se ke blloku. bëj 100 këtë. Sa kam bërë, shifir sa Ka kam bërë? dalë goja mrapa do të thonë vish E ka boks. për shpi, shpena. Kam thonë vish Ha, bokse, me, vish dhe- bokse, vish A di që bokse. thash, apo na po thash i fëmijë, apo të bëj lesën të bëj unë i thi thash, po fëmijë më Ai se vera. për shë zotin e senën. E ka kap shpina, vera, ai e kore. O mo, di ç'është të thanë mom? Ishte të i thanë keni hek thash, më keni hek dhomën o A tu mom. atë ka kap shpina? 100.3. Që e kanë të marrë mu zakone. O ba, o mam, i thash keni prish dhomën o mom, moment dikur, kam pas dalë për live, ma keni prish këtë dhomë rom. Sa të më krysh, më shumë gjë. Ço ke më gru? Bëj twerk ose orientat se iku ora. Na marak me gru, na bën marak për. A do shkoni në shkollë nesër, a keni pushim? E kam pushim. A jeni pushim nesër? Aha, më plak. U plakëm dhe. A i ban do të kozoku flok kështu si unë? Shive, prit. Serena, i bën dot se nesër e. A ka bëth mi bën flok ti shësion? A, bo, bo, Kthej, bo. kthej. Si Grinchi. A ka zbëth mi bën flok shësion shive? Hajde, hajde këtu. A ke bëth mi bën Dil flok? pre këtu. Hajde më përqa më puthit të dy herë, hajde i farfan për të dhënë. Sa e mirë Nga jeni. Hajde. faqet edhe nga A ka kush i herë, hajde. Hajde, djem të ri në TikTok jeni. Hajde bëjeni Hajde. flok si unë herë. Si unë herë. 50 sa vjeç jam unë. Që që grin taksi atë më që live në që Nga taksi. Ja, nuk kam ka makinën teme, apo po, po, veç taksi. Hajde më puth një herë të dy. Kjo është- Bëjeni kjo- një screenshot. Kjo është kjo. Hajde më puth. Kjo është. Puth! Çeki, çeki vajzat e fushkuqe. Çe kena vajzat E e kena vajzën më të bukur në Çeki botë. vajzat e fushkuqes. Se më ne. E kena vajzën Hajde, më të bëjeni bukur në screenshot o ju. Nesër, e sikur të fillojnë nga rrona masi gjysore. Prit se ta bëjmë një sherr tash, prit. Po ne sherr, prit se botë. E futi kujnë se na fat. Se na. Që na bon se na do nga tru këtu. U, sa trona kësa kështu ka kanë më. Qyqja. E kanë shumë. Serena është Miss Mercedesi. Me seri. Edhe fillo tash ja fut një xhelozi të fap, e bo babi xhelos e na fillo sherrin pastaj. O, zot me lotëm. Ka të forte. O, ju e mrapa të futem, mrapa me tjerë. Se do flen babi me mamin mrapa. Bëja të darkës. Se këtu jena, a do bësh me hëngër? O, me lotëm. Bëne na i lojë, se po po do e bëjmë i lojë. Do e bëjmë për i lojë. Do e bëjmë për Mos u qef. lodh, mër, po, mos u lodh. Jemi për qef do e bëjmë. Mos u lodh, mër, po. Jo, me jo, po merak. Jemi ishtë. Mos mi gjë, mër, po. Mos u lodh, mër, po, pse je e re, ke mu martu, ke me bë fëmijë dhe ke mu lodh boll. Mos u lodh, mër, po, mos e lodh shpirtin, mër, po. Çka ke si e lodh shpirtin me ta moshë? Nuk... Mos e lodh shpirtin, mër, po. Kam thënë mos e lodh shpirtin hiç. O, de... O, mi si tekëm. Unë ne si C63 jena. si C63. Ja, tash ka, Benzina po no. tash ka ndodhur do me, ej, tash ka ndodhur do Mercedes të vitit 2029. A bo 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 bo. Një si C63 ose jenë të slotër, jena. E modhe. Ton TikToku do të kërku se në qyt që këtë TikToku të kërku mu? Hajde se e bëjmë i lojë këtë, po, thonjë. Sa festa të ditë. Thoni hajde një ke Serena, thoni, bëjmë i lojë. Po të nisë mu ma kanë qu shumë këtu. Gjithë janë të kërku, thë. Edhe kështu më shko kanë flokë. Edhe bën muhabet me Isain, një gjë. Edhe shumë shko Bën kanë muhabet flokë. marr bab, sa të luaj, të luaj. Bën muhabet marr bab. Edhe kështu më shko kanë. Ani. Na mbyll të Bën muhabet marr bab, kënaqë të bën muhabet. Hajde me ta marrë, shavaj. Bën me ta mosha Hajde me muhabet. ta marrë ta dhanë shënguj. Bën me muhabet me. Hajde me ta dhanë shënguj. E ma marrë shënguj. Bën muhabet marr bab, lëm lëm si ju si ju erdhi kjo jetë harllëk. Ju erdhi Ma ju mirë. erdhi kjo jetë harllëk brezave tuaj. Ka kaluar, në cëtë kaluar 12, do më vë dhe Kaluar 12 plus 18, s'ka marrë, iku. Mos fut deri. Kot dhe ja njerëz kot më në ta mosh kot keqe. Mos na prish këtë Ta fut që marrë shavaj? Ai do ma marrë, ai s'do ma marrë. Mos na prish këtë natë. Ai do ma marrë, ai do ta marrë. Ej, a ti, a ti lidhi flokë kështu? Ha. Qa i vëjmë të një të rëvëj. O ju, a dhe ma merë një, apo t'ju a marrë? A ti lidhi flokë kështu? Lidhi, thënë se ç'kokan. Po kam lidhur thënë tash. O ju, ma i lëshutin, ma mirë. Se jena është e madhe, lafshe, thë ti. O, më yje me lot. Ma merë, thënë se jenë, ma merë, ma merë, ma merë. ma merë, thënë krejt. Edhe ashtu të shkoshin, thënë. Me vërtet? Shu? Kush është live o yje? Po i tani, ua sa ma kanë qu live-in. yy, Ton TikTok-u ma ka qu live-in. Unë po ta marr thot njani. Kush është kush kush është në- kush është live? Yje. A janë të lujtë kështu dyshe dyshe, që janë të bo krejt? Gjithë janë nëpër live, thot njani. A janë të lujtë, a? O, se ma kanë çu live-in mu këtu, unë kur shof unë këtu tashi. Po, thot. O, yje, yje. Se ma kanë çu. A mi e bune. Man, veç ti jeti mençëm, ti jeti ça dojnë, veç ti jeti mençëm. A, ti ça dojnë tash thot. A. Ti jeti mençëm ka kryet, ti jeti poshëm, ti jeti pastër. A. E ta ket ta ket ta ket maruj, ta dini fije shkollë, mos ti jet krejt. A. Jo, po aty normal, se si do më kuptoj mua, po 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 s'pati Po, bot kuptim. po, di unë. Si do më kuptoj mua edhe ju edhe mia. A do me na marr dhëndër me na hin Po, daja zoti. tonë? A do me na marr dhëndër me na dal sot? Ti on ços do me na marr dhëndër me na hin daja, mos na më rriç. O maro, maro, me që mi rraf, po kush të rraf të ju, mërë se jam unë këto, o zot mirë. Sa ti, si, si, unë ti jem unë këtu e të rraf kush juva, jeni më dërezime. Po mirë ti, o yje. Po hajde. Thoni, hajde ke Serena, si është live. Mirë o yje, po hajde zjerrë budallin për shtëpiet më nenën. Tashi, të ti është super prototip e më kuptu mua, po. Le, tash, mos më marr më atë punë ti kush më kupton mua. E dini ju e mia se kush më kupton mua. Ti menon se s'të kuptoj unë? Kë, a, kush më kupton më shumë, ky apo këto? A juve, kush? Prit, prit. Ha. Pyeti yjet. Pyeti yjet. Ha. Pyeti yjet, ja këtu. Kjo është vajza jeme. Kush e ka inteligjencën më të lartë? Unë Prit. apo vaj? Jo, Pyeti, jo, pyeti, një minutë, pyeti. Si, si, ju tu ka asu ti me mua. Jo, jo, inteligjencën për zgjedhje. A, për zgjedhje. Në zgjedhje, kush e ka? Kush e ka? Zgjedhje. A, për zgjedhje. Në zgjedhje, kush e ka? Kush e ka? Ti, jo, jo, unë thash ti nuk më kupton mu, nuk thash gjo. Thash ti nuk nuk ke nuk e ashtu alo se ça du unë. A ke kuptuar se ça du unë? Po ti nuk është don në një si... Ti nuk është don... Serena the komentet. Po, jo, ma ti- ti- Ju e mos më leni mua, më rëf shtëpi që vaj. Po mi ma ti nuk është atë si... Serena thon. Ai ai si don ti më hyp ndajak mu, ç'm duhet mu Sot më. një shkemër të straf kush ty po ik. Për shembull, pa Mos marrë të si traf rast. ty po ik ani. Po traf kush ty do më rrofin mua jeti. Jo, pa, o, pa marrë si rast, more. Ma nejta pa dalë telefon, televizor, u rraf. Serena, thojnë U krejt. rraf astriti me dhëndrin. Serena, mos e bëjmë shaka. po. Mashallah, mashallah dhëndri i shtëpisë. Serena dhe në lot. Jo ma të tham për punën e e meshkujve, e di? Meshkujt, meshkujt se kush i njeh se kush e pastaj unë jam femër, unë e shoh më me sy tjetër, ky e shef me sy tjetër, e normale. Ky e shef me tjetër Ky e shef me tjetër kështu, unë e shoh me tjetër O, zot. Unë e shoh me tjetër ashtu më bo, po se mos e qyro. Mirë, mirë. Unë e shoh me tjetër intuit mashkullin. Po të shqyqa Ti e sheh me tjetër. Për shembull njëri nuk mund të, për shembull ka njerëz nuk, nuk rrin për shembull me me tipin tem, për shembull ka mund të ketë për shembull, thot unë nuk e përballoj dot të Serena, e kupton? Do tjerë, thot për shembull thot mu më pëlqen, thot un un Po jo, këtë thash unë. Sa rregulloj unë atë gjë? Atë thash unë, jo, jo. Sa rregulloj dot unë atë gjë? Atë po. A sa rregulloj dot? Po problemi është ai duhet bi më i zgjuar se ti. Ma i zgjuar se unë ku ka ma ka ma zgjuar se unë. Ai duhet bi më i zgjuar se ti. A ka ma zgjuar se Po unë? si duhet. Ai nëse nuk është më i zgjuar se ti, s'duhet gjë. Ma zë... Oh, më lot. Ja, se tha, tha, ti ça dojnë, tha, nuk tha gjatë, se Jo, jo, s'ta. Nuk uli, nuk Po shat mollin zot, po shat mollin zot. Po shat mollin, unë un ateist jam, po kështu në zot nuk shoh kurrë. Gucci tha baba, ka shku ka rruga festa.